Sa kohë duhet ta mbani mishin në frigorifer? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Përpara shpikjes së frigoriferve me ngrirje, ruajtja afatgjatë e ushqimeve bëi mendimin e dëborës ose motit të ftohtë. Frigoriferi u shpik për herë të parë diku në mesin e viteve 1800 dhe u desh shumë kohë që kjo pajisje të zinte vend në çdo shtëpi në mbar globin. Fal ngrirjes, njeriu mund të ruajë shumë produkte ushqimore për një kohë të gjatë. Një prej këtyre produkteve është mishi. Ruajtja e mishit është një proces I rëndësishëm që shkon përtej thjesht futjes së mishit në qese dhe më pas në ngrirje. Mishi I pagatuar I shpendëve. Mishi I pagatuar I shpendëve mund të zgjas për një deri në 2 ditë në frigorifer në një temperaturë minimale prej 4 sa. Nëse e fusni atë në ngrirje ku temperatura është nën 0 sa, mishi mund të zgjas për deri një vit. Mishi I gatuar mund të mbahet në frigorifer për disa ditë ose në ngrirje për 2 deri në 6 muaj. Mishi I kuq dhe mishi I derit. Mishi I kuq dhe mishi I derit mund të ruhen në frigorifer për deri 5 ditë. Në ngrirje, ato janë të sigurt për konsum deri në 12 muaj. Mishat e gatuar mund të ruhen në frigorifer për deri 4 ditë ose në ngrirje për deri 6 muaj. Mishi I grir. Mishi I grir mund të ruhet në frigorifer për deri në 2 ditë dhe në ngrirje për deri 4 muaj. Salcicët dhe mishrat e tjerë. Mishrat të paketuar të skarës siç janë salcicët mund të zgjasin në frigorifer për deri në 2 javë nëse ruhen në paketim të mbyllur. Pas hapjes, ato janë të sigurt për konsum deri në 5 ditë. Nëse I ruani në ngrirje, mishrat të tillë mund të zgjasin deri në 2 muaj. Proshutat dhe sujuku. Proshutat mund të mbahen në frigorifer për deri një javë. Sujuku nga ana tjetër duhet ngrënë brenda 2 ditëve. Të dyja këto produkte mund të ruhen në ngrirje për deri një muaj. Po vezët. Vezët e pagatuara mund të ruhen në frigorifer për deri një muaj. Nëse janë të zjera, ato janë të sigurta për konsum deri në një muaj. Të bardhat e vezëve ose veza e rrahur duhet të ruhet në frigorifer dhe mund të konsumohet deri në një vit.